Momente të caktume ne jemi njerëz dhe Dhe emocionet shpesh edhe na tradhtojnë. Ju tregu që jeni nxit edhe keni pasur si grup i miqve, jeni nxitur edhe që keni pasur edhe familjarë që janë përballur me këtë sëmundje. A ju ka ndodhur të keni persona të afërm qoftë miq që janë përballur edhe si ka qenë për juve ky rrugëtim? Po, kam pasur unë prej fillim, prej viteve kur kam qenë specializant dhe kemi humbë një anëtar të familjes, një vëllain e shoqës. Ka qenë këtë fillim ajo, pastaj ajo na ka motivu me bo këta. Sot, unë kam dy anëtarë të familjes që i mjekoj, dhe edhe dajën edhe axhën, dytë janë duke mjekuar te ne, dhe në Kosovë, aty në klinikën tonë, bashkë me kolegët tonë, edhe normalisht vazhdojmë të mjekojmë, një sikurse qytetarët tjerë, kom mjeku për fat, do të sprovu me këtë sëmundje, fat jo të mirë, shok, familjarë të kolegëve, shok të ngushtë, ku disa janë gjallë, disa edhe nuk janë sot, edhe përkundër insistimit tona dhe kjo është shumë sfidë për ne. Kjo është diçka e veçantë, momente të caktume ne jemi njerëz dhe Dhe emocionet shpesh edhe na tradhtojnë.